Përshëndetje, shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në televizionin e Kosovës. Qeveria e Kosovës ka mbajtur mbledhjen e radhës, ku ndër të tjera ka miratuar një marrëveshje mes Kosovës dhe Malit të Zi për aderim në Bashkimin Evropian. Ministrja e Jashtme Meliza Haradinaj Stubla tha se miratimi i kësaj marrëveshje lidhet ngushtë me objektivat e qeverisë së Kosovës për integrim në Bashkimin Evropian. Po ashtu, kabineti qeveritar ka shqyrtuar dhe miratuar draft strategjin kundër korrupsionit për vitin 2021-2022, si dhe projekt ligjin për filharmonin, operën dhe baletin kombëtar të Kosovës. 31 dhjetori është data kur më së largu duhet të kaloj buxheti prej 2.5 miliardësh për vitin ardhshëm, ndërsa projekt buxheti për vitin 2021 ende nuk ka kaluar në Komisionin për Buxhet dhe Transfere. Shumica parlamentare shpreson në votat e opozitës, mirë po, opozita ka qasit ndryshme, karshi projekt buxhetit të hartuar. Vetëvendosje është deklaruar se nuk do të votoj, derisa PDK konsideron se duhet të përfshien të gjitha kërkesat e saj, përfshirë edhe amandamenti në pakun e rimë këmbjes, në mënyrë që ta japë votën e vetë. Partit opozitare në Shqipëri po kërkojnë që të miratohet rezoluta që dënon krimet dhe gjenocidin sërb të kryer në Kosovë. Një iniciativë e tillë vjen pas vizitës së ushtruesës së detyrës së presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani, në Shqipëri. Edhe pse nuk ka ende një hap konkret, deputetët opozitar në kuvendin shqiptar kërkojnë që sa më shpejt të finalizohet një rezolut e tillë. Ndërsa deputetët socialist thonë se fillimisht para kuvendit do dalë një projekt rezoluca i përket raportit të Dick Martit, cilin do ta përgatis Komisioni Posaçëm. Gjatë konferencës pas takimit me Vjosa Osmanin, kryetari PD-s Lulzim Basha ka premtuar që kuvendi i ri, i cili do dalë pas zgjedhjeve të 25 prillit, do ta miratojë një rezolutë të tillë që dënon gjenocidin sërb në Kosovë. E kur jemi te krimet e luftës të mbijetuarit e krimeve dhe gjenocidit sërb në Kosovë, vazhdojnë të rrëfejnë përjetimet e tyre. Një qytetar i cili gjatë luftës është dhuruar seksualisht nga forcat serbe, sjell rrëfimin e tij për përjetimet gjatë kësaj kohe, duke treguar se është poshtruar ai, por edhe familjarët e tij. Ata nuk e kursyen as atë, as motrat e tij, ndërsa në rrëfim thotë se të gjithë u përdhunuan barbarisht. Ndërko, Ministri në detyrë për Evropën dhe punët e jashtëme i Shqipërisë, Gent Caka, ka pasur një takim me ambasadorin e Kosovës në Hollandë, Lirim Grajqevci, me cilin ka diskutuar për trejat e fundit nga specialja. Cakaj në një postim në Facebook ka shkruar se për tribunale ndërkomtare e gjukata speciale ka nevoj Serbia për të gjitha mizorit e kryera në Kosovë, e jo Kosova për luftën e saj qëtërimtare. Ndërko, krimat kundër njerëzimit, spastrimi etnik dhe gjenocidi i Serbisë në Kosovë jo vetëm që nuk janë hetuar mjaftueshëm, por sot ato përgjithsisht nuk përmendën fare dhe bashkësia ndërkombëtare kryesisht qëndron e heshtur, para tyre ka shkruar ai. Presidenti i SBA-s Donald Trump ia ka dërguar një kartolinë ushtruese së detyrës së presidentit Vjosa Osmani me rastin e festave të fundvitit. Lajmin e ka bërë të ditur Osmani përmes Twitter. Faleminderit për urimin, zoti president Donald Trump. Unë u dëshiroj të gjithë amerikanëve shëndet, prosperitet dhe krishtlindje e vit të ri të këndshëm. Shpresoj që viti 2021 të jetë një pikë kthese pozitive në sfidat e përbashkëta me cilat përballen shoqëritë tona, ka shkruar Osmani në Twitter. Mira mërgjimtar nga vendet e Evropës Perëndimore para festave të fund vitit janë nisur për në vendlindje. Në pikat kufitare janë krijuar kolona të gjata me kilometra dhe deri në 10 orë pritje. Pikat kufitare të ngarkuara janë në daljet nga vendet e Bashkimit Evropian, duke hyrë në Serbi dhe në daljet saj. Në mesin e atyre që janë duke pritur ka shumë familje me fëmijë, ndërsa përveç makinave ka edhe autobus e kamion që po presin gjithashtu. Pritje disa orëshe ka pasur në pikat kufitare të Hungarisë dhe Kroacisë me Serbinë, por edhe në kufirin austro-hungares, sloven dhe në rrugët e tjera të Evropës.
Kolonat gjata janë parë edhe në pikën kufitare në Merdar për shkak të ardhjes së bashkëdhetarëve, ndërsa mbrëm në këtë pikë kufitare ka qëndruar zëvendës kryeministri Besnik Tahiri. A njoftoi sërish bashkëdhetarët se vendimi i qeverisë i liron të gjithë bashkëdhetarët nga pagesa e policave të sigurimit. Edhe te pika kufitare të dhe i bardh, bashkëdhetarët kanë shprehur shqetësimet e tyre për pritjet prej rreth 3 orësh. Ata u ankuan në policinë kufitare si të Kosovës dhe të Serbisë që po punonte vetëm në një pikë kontrolli. Kolonat gjata janë shkaktuar edhe në kufirin mes Malit Zi dhe Shqipërisë nga bashkëdhetarët cilët shfrytëzojnë këtë rrugë për të ardhur në Kosovë. Edhepse në këtë pikë kufitare po punohet me kapacitet maksimal, sipas autoriteteve zyrtare, është e pamundur të bëhet ballë fluksit të madh që ka filluar gjatë kësaj fundjave. Sipas të dhënave të fundit gjatë 24 orëve, në këtë pikë kufitare kanë kaluar mbi 6000 vetura. Rikthehemi aktualitetit me pandemin ku Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se gjatë 24 orëve kanë vdekur 8 qytetarë nga SARS-CoV-2. Nga gjithsej 2001 mostra, 223 raste kanë rezultuar pozitive, ndërsa 342 persona janë shëruar nga COVID-19. Nga spitali PES bëhet e ditur se 121 pacient me COVID-19 po trajtohen atje, prej tyre 25 në gjendje më të rëndë. Të ndëruar të lishikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim.